Presidenti i Turqisë Recep Tayyip Erdogan ka shpërsuar retorikën kundër Izraelit gjatë inaugurimit të xhamisë Namaz Gjas këtë të njëjtën në Tiranë. Gjatë fjalës së tij para besimtarëve shqiptar dhe turq, presidenti Erdogan i cilësoi si barbare sulmet e Izraelit ndaj terroristëve palestinez dhe libanit dhe konsideroi Izraelin si shtet terrorist. Siç e dini, edhe ju ka kaluar një vit nga fillimi i gjenocidit i cili po është startuar nga Israeli në Gaza dhe në territoret e saj të pushtuara në tokat palestineze. Janë 50.000 vlezër tanë të pafajshëm palestinez të cilët kanë rënë martir, shehit, janë vrarë në sulmet e Izraelit, si dhe mbi 100.000 janë plagosur, janë bombarduar xhamit, kishat, shkollët, universitetet dhe vendet e pazarit të tregut apo të punës ku ata ushqeshin. Qeveria izraelite vazhdon sulmet e saja barbare ndaj fëmijëve, grave, si dhe të moshuarve në Palestinë dhe tani Izraeli e ka quar politikën e tij sulmuese, barbare, agresive në drejtim të Libanit. Është një detyrim i moralit i ndërgjegjes ton njërzore për qitha ta që ndjenjë kanë zemra të qëndrojnë kundra terrorizmit shtetror për të cilën aplikohet nga Izraeli në Palestinë. Qeveria Izraelit dhe Netanyahu ka treguar sërish se nuk ka ndërmend të vendos paqen atje në rajon. Nga Tirana, presidenti Erdogan u bëri thirrje komunitetit ndërkombëtar dhe gjithë muslimanëve të mbajnë qëndrim të përbashkët ndaj Izraelit. Dua t'i bëj thirrje komunitetit ndërkombëtar nga ky fond i shenjtë. Nga këtu, edhe njëherë ndaj muslimanëve, duhet të kemi përgjegjësi dhe ndërgjegje dhe ne nga ana tjetër duhet të mbajmë një qëndrim të përbashkët. Deklaratat e drejtpërdrejta të presidentit turk dhe mesazhet kundra Izraelit që ai dha botës nga Tirana kanë kapur të papërgatitur kryeministrin Rama, gjë e cila duke qartë nga gjuhë e trupit të shefit të qeverisë shqiptare. Janë 50.000 vlezër tanë të pafajshëm palestinez të cilët kanë rënë martir, shehit. Këtë të njëjtën në Tiranë u zhvillua ceremonia për inaugurimin e xhamisë Namaz Gjas, ku ishte i pranishëm presidenti turk Recep Tayyip Erdogan, kryeministri shqiptar Edi Rama, si dhe qindra besimtar musliman, shqiptar dhe turq. Gjatë fjalës së tij, kreu i qeverisë Edi Rama deklaroi se kjo folture do të jetë trashëgimi e një populli të tërë, ndërsa presidenti turk Erdogan deklaroi se xhamia Namaz Gjas do të sjellë dobi për gjithë muslimanët mbar në Ballkan.